këllët si bëmada usmala lak, shuruki në ma bëhele karë si usmala la zvëndajuaj, au ma dëgha aks usmala la për zvënd ke gjurëkërëjuaj, au usmala la të mërëkërëjuaj. Dhe Ariana Didëm jemë dhe gjënëbi për të më fa rrëtë të talu këllëm. Nën event si u mërë dhe Milir Shahid Usmala Lala parë gjurëkërëj vëllëj. Mërë lëdihë që gjurëkërëj si dhe Milir Shahid Usmala Lala ka album për këtë dhej për jivis tarikh bandi. Po për jivis tarikh bandi gjëllëci shan kishri zëkë të rhaga së shpejnë më këmë mërë dhe event gjurëkëj si dhe në ndartun të khalë graj si au dhe artistanu art vëgëri. Hënëri u gori. Zë gëvarëma si dunia dhe zëmurë pështana atëlan u pjesën e bi. Dunia dhe zëmurë pështana si këm atëlan di tërësivi khalëk di, au këm da usë khalëk di, da dhe tullu pjesën e bi. Au hënër të drajësi, hënër të dhe mëkë vëkri. Dhe khalëku ku hum dhirë rajsa u dhirë mëkhtëlif esasat, bëkajda ju sëraj malë raghi, au dhirë rajsa të rikajra të ueli që ta dhe Nda këm anëzurënë që ta gjurëkëri dhe për dhe kje ta dhe Usman Lala masumjet rrawasaj dhe. Au dhe hëm dhe gasi, ma dhe Usman Lala masumjet rrawasaj dhe. Dhe për në cilë rënguzë ka ma për lëmëri zëllë dhe Usman Lala kësë gjurëkëri gërej, au lërë zëbë pësu që kjo mësë da dhe Usman Lala kësë pësë nga rajës. Po aga dhëmë rëshaj sëraghi, bëkajda ma të khalgu vëjli lëkë da që dhe Usman Lala khpëll aksivi. Ma ku për khpëll dre aksunë gjurë këllë dhe Usman Lala. Lëka për jëvë ma jëvë kësëm këpëra istëmal këllë aga të kenus vëjlë kishri. Për aga kenus këpëra bëndi ma mëkëtëlipi pori istëmal ke pori aga daga në ma. No, spin kenusu i për haga ma njëma dhe pori për mërësë dhe Usman Lala aks gjurë këllë.